Fëmijët e fshatit Vrani Doll të komunës së Prishtinës, çdo ditë duhet të udhëtojnë nga 5 kilometra për të vijuar mësimet në shkollën e fshatit Tenesh Doll. Në objektin ku do të duhej të nisnin mësimin kështator, ende nuk kanë përfunduar punimet e filluara para më shumë se një viti. Nisin zonës, po kem qef me fillun ndërtimin e shkollës, sepse po është shumë vështirë që të shkojmë në fshatin Tenesh Doll. Unë po kam qef mu në rejtë shkolla se e na lutë për udhëtimin të shku Tenesh Doll. Të njëjtin shqetësim e kanë edhe prindërit e nxënësve, të cilët thonë se mungesa e një objekti shkollor në fshatin e tyre është problemi madh. Fshati është i anashkaluar krejt, sikur më s'mokon këtë shtet na jemi. Fshati Vrani Doll. Për momentin shumë keq, shumë vështirë. Shtira kemi deri në pikë punit. Më marr dhimbje në shtirë, nuk di ç'i shqojmë fëmijën. Këtu i kemi na përmi, nëse zgabojë në dikun 300 zonsa i kemi. Duhet më dalë me prit autobusin, në shihen në bord. Në objektin e nisur për shkollë nuk shihet asnjë punëtor, ndërsa banorët thonë se askush nga komuna e Prishtinës nuk u ka kthyer përgjigje se kur do të rifillojnë punimet. Kan bu ankesa fshatar në lidhje me shkollë, pse nuk është krye. Mbrana këtij afati që është duke më krye. E ata zyrtarët po nduket i kanë shtyr veshun nuk po ndëgjojnë hallet e tona, as problemet e tona. Edhe kjo ndekur përfundon. Nuk jemi të njëftu më kërshë. Shkolla më njësë që 2 vjetë nuk është të rregulluar. Unë ndërprej puna, nuk e di pse. A shko ku i para, a shko ku qa është puna, nuk e di masna. Në lidhje me këtë qështje, televizioni ka provuar të kontaktoj me zyrtarët e drejtorisë arsimit në komunën e Prishtinës, por ata nuk janë përgjigjur.